Kujtimi i fundit për Hafëz Idris Efendi Idrizin, ndroi jetë simboli i islamit në Maqedoni. Ka qenë dita e fundit e korikut, ajo e diel kur pas shumë orvajtjeve, më në fund e kishim rregulluar të ham një kafjall me Hoxhë Efendiun dhe të mësojmë diçka nga mësimet e tij mbi terbijen, sjelljen dhe ahlakun e mirë, moralin, pikërisht aty, mbas minares së Mustafa Pashës. Ndërsa ai si gjithmonë na kishte mahnitur të gjithëve me madhështinë e tij modeste dhe ne intimisht po luteshim që edhe pak të mos na zërdielli që ta vazhdojmë atë kënaqësi. Kur vet Hoxha na e prishi sepse në orën 9 na tha: "E kam një talebe." Dhe kush ja bënte fjalën 2 atij kur i përmendte talebet? Jeta e tij ishte talebet e tij. E dërguam Hoxhën në shtëpi. Ndërsa ne qëndruam edhe një kohë aty të stepur nga devotshmëria, të cilën ne vetëm nëpër libra e kishim lexuar. Ishte ky takimi ynë i fundit me Hoxhë Efendiu. Takimi ynë i ardhshëm ishte po ashtu në Mustafa Pash. Një 3 muaj e gjysmë më vonë ishim të gjithë ne, e madje edhe shumë të tjerë. Si kishte thënë ai në letrën e fundit, që moti si kemi parë, por mungonte vetëm gëzimi që qëndronin pranë tij, nga se tash në vend të shkëqësisë së tij, para nesh rrinte e heshtur xhenazja e tij. Dallimi i takimeve ishte i madh, po sikur dhimbja që e ndjenin të gjithë të pranishmit në xhami. Të gjithë në kokë, i sillnin takimet e mira me të dhe derisa në për erën e ftohtë të vjeshtës së tretë, të vitit 2005, jehonte zëri pikllues i Bajram Bunjaminit, në fytyrat e xhamatit kullonin lot. Zoti i madh, thash me vete, kush nuk kishte dashur të vdes me kaq xhamat? Kush nuk kishte dashur të jetë bir i një babai kaq të respektuar? I lindur më 15 nëntor të vitit 1936, në familjen e njohur me traditë islame të Hafëz Ibrahim Efendiut dhe Fikrije Hanëmit, Idrizi i ri e kishte sjell gëzimin e myshden se tradita e lashtë e bartjes mesazhit ynor në popull do të vazhdonte. Në këtë u bindën prindrit e tij, vetëm pasi ai i kishte kaluar të 10-at kur doli Hafëz i Kuranit. Por fati i keq, lufta e dytë botërore me të gjitha të ligat që i solli e detyruan atë që gjithë ilmin, si i thoshte ai i diturisë, ta marrë nga babai i tij dhe nga dietari i madh i kohës së tij, Mehmet Efendiu, për të bërë kështu më tepër një autodidakt, të cilit çdo kush do t'ja kishte lakmi. I rritur në traditën e literaturës osmane, ai shumë shpejt do ta përvetësoj mirë arabishten e osmanishten. U bë një shkrues i bukur i arabishtes dhe një poet i shkëlqyer i osmanishtes, çfarë mbeti deri në fund të jetës. Gjatë kësaj kohe, përveç mësimit të studimit të Kuranit, u pajis me shumë njohuri nga ahlaku islam, nga tefsiri, jurisprudenca islame e nga hadithet e Muhamedit alayhiselam. Ishte kohë kur feja ishte në thumb, kur hoxhallarët ndiqeshin, burgoseshin e vriteshin. Ishte fati i hidhur i Hoxhë Efendiut që pikërisht në këtë kohë xhamatin e Shkupit ta shërbej me diturinë e tij. Në fillim duke kënduar mukabele në për xhami, e pastaj prej moshës 17 vjeçare kur u caktua në xhamine Dyqanxhikut, do të shërbejë si mualim, vajz e hatip. Më pas për shkak të punës së tij aty që nuk i shkonte për shtati pushtetit, e transferojnë në xhamine Jelen Kapanit, e cila me të padrejt pas tërmetit u rënua nga pushteti për të vendosur mbi të një objekt gjoja i drejtësisë. Pas vitit 1963, po me këtë detyrë, u caktua në xhamine e Allaxhas, ku veproi deri në vitin 1999. Gjatë kësaj kohe, ai nxori 10 hafiz, ndërsa fshet për shkak të rrethanave i përgatiti 3 gjenerata mualimësh, medresant, si dhe qindra të tjerë që te ai mësuan leximin e Kuranit dhe bazat e fesë. Nga këta, sot kemi shkencëtar në të gjitha fushat e njerëz të dobishëm në shumë segmente të jetës. Dhe këtë detyrë do të vazhdonte edhe më, sikur strukturat e pushtetit të atërshëm UDB-ja në bashkëpunim me BIM-in të mos e ndëprisnin.
Prandaj, ai u detyrua që medresen e Allaxhës ta zhvendoste në shtëpinë e tij, ashtu që vite me radhë, këtu, me ndihmën e madhe edhe të motrës, Hafës Ablës, shtëpia e tyre do të shërbejë si një shkollë e një burim prej të cilit do dalin shumë gjenerata të muslimanëve të rinj, qoftë Hafës, Mualim, ose dhe Talebe të mësim besimit. Këtë veprimtari ndonë se për shkak të moshës dhe vdekjes së Hafës Ablës me më pak intensitet, Hoxhë Efendiu do të vazhdoj edhe më vonë, deri në disa ditë para se të ndroj jetë. Por mëngjezi xhumasë para fundit të nëntorit të 2005-ës, vetëm 3 ditë, pasi ai kishte mbushur 69 vjeç, për të gjithë muslimanët e Maqedonisë soli lajmin më tronditës të vitit. Ka ndruar jetë Hafës Idris Efendiu. Dhimbje, pikëllim e vaj. U pikëllua familja që e humbi antarin e saj më të mirë, ju mor zëri Baram Bunjaminit, e ju shtangë fryma Adnanit, që kishin ngelur pa babain më të dashur të shkupit. U pikëlluan të gjithë talebet e Hoxhës, heshtë në vaj të gjithë hafëzët e tij, lotoi qarshie vjetër e shkupit për Hoxhën më të bukur, më të pastër e më të çiltër që ndonjëherë kishte parakaluar në për të. U dëshpëruan dhe xhamit që më nuk do të vizitonte Hafës Idrisi. Gjithçka ra në pikëllim e vaj. Shkupi e humbi edhe halkën e fundit të hoxhallarëve të traditës osmane, Hoxhën maj shumerita e peripeci, Osmanliu në fundit të Maqedonisë. Gjithçka ishte bërë më hazum që shalliti i bardhë dhe gjybje ti shkëqyese nuk do t'i sfidonin më kalimtarët. Idris Efendi nuk do të ketë më në qarshin e shkupit, tha i biri në gjenazën e ti. Pas këtyre fjalëve, qau gjithë xhamati. Qam edhe ne që në takimin e dytë të Mustafa Pashës, kështu po ndaheshim prej kësaj madhështie. Sa e shkurtër që nga jeta e njerëzve të mirë. Ky ka qenë Hafës Idris Efendiu. Vdiq duke folur për alakun dhe terbije. Shkup e premte, ditë e ftohtë me shi e vjeshtës së tretë, 18 nëntor 2005, e xhuma 16 sheval 1426.